Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, do të flasim për zgjedhjet në Shqipëri, diskutuam edhe më herët në hyrje të programit ku I dhamë ato shifrat për votat e numëruara deri në tash dhe ku ka një avantazh pothuajse befasues për Partinë Socialiste dhe vazhdon të mbes ashtu deri më tash, pra ka mbi 70 mandate të fituara Partia Socialiste, pra normalisht po flasim për ato vota të numëruara që shkon 22-3% aktualisht. Dhe janë rezultatet që bën publike në kohë reale edhe në RTK, në websajtin tonë, në RTKLive, dhe jemi këtu me Blerimin, Blerim Haxhiajin, për të diskutuar për këtë rezultat që unë po e them befasues, nuk e di për Blerimin si mund quhet, si mund të komentohet. Blerimi, mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë gjitha, faleminderit për ftesën e programit Mëngjesit. Gazetar normalisht si profesioni primar, por në këtë rast e kemi edhe si analist, njës I mirë I rrethanave politike, po them, në hapësirën shqiptare. Blerim, po nisim njerë tek rezultati. Partia Socialiste pra mbi 70 mandate. Aktualisht ne dham informacionin pra mbi 20% e votave, dilte që ka 79 mandate të fituara Partia Socialiste, karshi PD-s me 38. Një pjesë ekutive që janë numëruar, trendi është ai që ju e thoni në fakt që tregon një fitore të thellë të Partisë Socialiste që është duke udhëhequr ndaj rivalit saj të njohur Partisë Demokratike, të udhëhequr nga Lulzim Basha, ndërkohë dhe LSI-ja vjen e treta me një numër të caktuar të votave. Nëse shkon trendi kështu, natyrisht që socialistët do fitojnë atë që edhe Edi Rama, kryeministri dhe lideri I tyre, e ka kërkuar ndaj votuesve që t'i votojnë dhe t'u amundësojnë t'a bëjnë qeverinë, pra siç e thotë ai në mënyrë figurative ta marrin atë timonin, po ta marrin vetëm. Dhe do ta ketë këtë komoditet Edi Rama, apo jo Partia Socialiste. Për mua nuk është befasi që udhëheqin socialistët, në fakt dhe sondazhet kanë treguar se socialistët ishin pak përpara. Tani e tërë betejë është për sigurimin e këtyre mandateve, por shohim se çfarë do të ketë në kutitë e tjera, sepse shumica e kutive nuk janë ende të numëruara. Po, normalisht, është herët po I referohemi normalisht gjithmonë kutive të numëruara dhe votave të numëruara në nivel vendi, po flasim edhe për exit pollet, edhe për sondazhet që gjithashtu e favorizonin gjithmonë Partinë Socialiste dhe pak a shumë jepnin këto rezultate që po dalin edhe tash. Mbi 50% e votave të fituara nga exit polleve, sondazhet janë gjithmonë të pritshme në ditë elektorale. Nuk janë gjithë një të besueshme, shpesh ja qellojnë, shpesh nuk ja qellojnë. Mbani mend zgjedhjet e kaluara kur kishte exit polle në Shqipëri, nuk është se ishte as parafërsisht rezultati me atë që doli nga exit polli. Kështu që këto janë relative, më tepër bëhen edhe për nevojat të partive, pastaj varet kush I financon. Në fakt në teoritë politike, në sondazh janë një lloj forme e propagandës që ta orientojnë edhe votuesin, sepse kur pak a shumë ke një ide, publiku ka një ide se kush profiton, ndoshta edhe vota, pastaj edhe për inerci shkon nga pak andej nga ajo pjesë që ka një efekt sigurisht. Por nuk përcaktojnë. Absolutisht, po në rastin e Kosovës kësaj radhe ishim brenda parashikimeve të exit pollit, për shembull, ishte goxha afër, edhe në Shqipëri nëse kemi parasysh rezultatet e deri tashme po flasim gjithmonë është brenda parashikimeve. Në Kosovë kishte befasim. Kishte, po mos flasim për Kosovën, po flasim për e veçanta është se në Shqipëri numri I votuesve ka një bojkotim të njerëzve, shumica e njerëzve nuk është se dalin në votime, pra janë le të shkojmë atje pakës më vonë, Blerim. Po flasim edhe për mandatet e fituara aktualisht sipas votave të numëruara, po e them për të disa të herë, nuk është se është gjithçka e saktë. Janë pritjet e socialistëve. To janë pritjet, po e kemi edhe LSI-n aktualisht me mbi 20 mandate. Ka një rritje edhe LSI-ja jo mbase ashtu siç flitej, siç parashikonte edhe kreu I LSI-s, po është sukses për LSI-n, 20 mandate të fituara aktualisht, po them edhe një rritje. Për LSI-n, suksesi vërtet do të ishte që t'ja pamundësonte socialistët ta vënin partinë e vetme, pra, që të mos sigurojnë ato mandatet e nevojshme, 70 mandatet sa duhet edhe me kushtetutë që ta bëjnë qeverinë. Kurse kjo që ju e përmendni, natyrisht është një sukses për një parti që në fakt ka dalë si fraksioni I socialistëve, ju e dini sigurisht publiku e dini, dhe pastaj gjithnjë LSI-ja me liderin e saj Lermeta, tani është një president, bile dje kishte deklarata goxha të ashpra ndaj partnerit të derdjeshëm në qeverisje,
Edi Rama, sa i përket disa incidenteve, kishin shumë pak incidente, kishin në fakt zgjedhjet ishin të qeta dhe të mira. Prandaj për LSI natyrisht që është një arritje, por tani duhet shohim, pari duhet presim rezultatin, shohim kush e bën qeverinë. Ka zhurma, ka spekulime se mund bëhet një qeveri mes dy partnerëve të mëdhenj, pra PD-s dhe PS-s, që natyrisht do ta nxjerrë jashtë loje LSI-n. Komplet LSI. Se Ilir Meta është president, por presidenti në Shqipëri nuk është se ka ndonjë fuqi shumë të madhe. A është e mundshme kjo realisht Blerim të pritet PS-ja dhe PD-ja të qeverisin në një mandat bashkë, duke pasur parasysh gjithë të kaluarën edhe rivalitetin e madh mes këtyre dy forcave? Ka ndodhur në Kosovë, po. Sigurisht në Kosovë ka ndodhur mes partive të mëdha, e pam sa ishte sa funksionon një partneritet i tillë. Pse kjo ide? Pse rolli kjo ide? Ideja është duke parë krizën që shkaktohet. Le t'i kthemi pak disa javë më herët, le t'i kthemi çadrës dhe një momenti politik që do ishte më i keq në historinë politike të Shqipërisë, pra që të mbaheshin zgjedhjet pa opozitën shqiptare. Kështu që fakti që me rëndësirë që u mbajtën zgjedhjet, u mbajtën mirë, pra zgjedhje korrekte, tani presim edhe rezultatet. Natyrisht rezultati është interesant të parë se kush e bën qeverinë, por u evitua një krizë që ishte e paparë në historinë e vendeve demokratike, pra si mund bëhen zgjedhje pa opozitën në një vend. Po tash LSI-ja nëse bëhet ky koalicion PD-PS, LSI-ja do të jetë totalisht jashtë loje dhe nuk do ta luajë rolin e patericës siç e ka luajtur në mandatet e kaluara që herë ka qenë me njërin parti të madh, herë me tjetrën. Mirë, tani këto janë kombinime, realisht ne kemi parë gjatë fushatës, më shumë kishin një debat jo thjesht mes PD-s dhe PS-s, si dy rivalet të mëdhenj, pra e majtë e teatër shqiptar, por më tepër, më tash pra ishin polemikat elektorale mes PS-s dhe LSI-s. Pra është pak e çuditshme sepse këta ishin në qeveri bashkë dhe tani në momentin e fundit kur themi prishin ato pazaret e tyre, nisën shajnë njëri tjetrin. Po, a ishte mba sepse PS-ja parashitet që LSI-ja mund të rritej në bazë, nuk e di, po them, të sondazheve, të opinionit atje të krijuar, po them, a ishte një farë rreziku i rritjes së LSI-s jashtë është një garë politike dhe fundi LSI-ja merr te elektorati i majt. Nuk ka dinjë shumë saktë që përpara, por është një parti e majt dhe ka marrë sigurisht një pjesë të votuesve të Partisë Socialiste. Edhe herën e kaluar kur bën zgjedhjet, natyrisht ishte partneriteti me LSI-n që solli Edi Ramën në pushtet. Kështu që rreziku është gjithmonë nga kjo LSI. Nëse flasim për këtë bashkëpunim të mundshëm eventual PS-PD, sa e shëndetshme po e quaj do të ishte për demokracinë në Shqipëri, për vendin, për proceset në të cilat ndodhet aktualisht Shqipëria, një qeverisje e tillë që do të ishte stabile sa i përket numrave, po. Kështu po them për opinionin, për demokracinë, për vendin, sa do të ishte e dobishme e shëndetshme. Po natyrisht kur qeverisin dy rivalët e mëdhenj, dy partitë e mëdha, kur bëhen bashkë, është një qeverisje frustruese, është një qeverisje që nuk shkoi shumë gjatë megjithatë. Sepse është vështirë, pastaj programet janë krejtësisht ka dallime të mëdha programore, edhe nëse disme me ato që kanë paraqitur gjatë fushatës. Liderët e dy partive, pra Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Por kjo mund bëhet, kjo lidhet, nëse kthehemi në marrëveshje nga bëri Rama me Bashën, pra në kohën e Çadrës, për të thënë në fund të krizës politike dhe bojkotit të opozitës, bojkotit të zgjedhjeve të paralajmëruar, bëhet për shkak të integrimeve evropiane. Si ju dini, Shqipëria është afër natyrisht BE-s, por aq sa është afër është edhe larg. Ka nisur një reformë në drejtësi, si është një ndryshe vetingu. Pra janë disa procese që kërkojnë në fakt një unitet politik dhe nuk mundet pavarësisht si dalin nga rezultatet, nëse qeverisë vetëm Edi Rama do i duhet bëjë koalicion, nuk mundet asnjëra parti që qeverisë vetëm të shtyjë proceset përpara pa e respektuar opozitën, pa e pasur partner opozitën. Ne shohim, kemi parë këtu në Kosovë, në momentin që marginalizohet opozita, lihet një qosh aty diku në kuvend, atëherë ti ke refuzuar partneritetin me presues politik në një pjesë të votuesve. Kështu kjo do reflektohet, gjithnjë kemi parë në Shqipëri, në momentin që
nuk ka pas partneritet, ka ngecje, ka krizë, shtyhen proceset. Në momentin që ka partneritet, sigurisht gjërat ecin më mirë. Kështu që nëse partitë kësaj here do shohin më shumë interesin e qytetarëve të Shqipërisë, të vendit, për të ecur drejt BE-s dhe do shohin më pak interese të tyre personale të ngushta, atëherë besoj që mund të ketë një qeverisje të tillë. A ka një lloj presioni ndërkombëtar për të shkuar drejt këtij koalicioni të madh? Natyrisht që ka presion ndërkombëtar, presioni ndërkombëtar i dha fund çadrës. Solli marrëveshjen, nuk ishte një marrëveshje që bën vetëm në fakt nga ajo që shihej socialistët, Edi Rama, kryeministri shqiptar, ishte i gatshëm shkonte në zgjedhje edhe pa opozitën. Do ishte një tronditje e madhe për demokracinë shqiptare. Po elektorati i të dy forcave veçeves, a e don një bashkëpunim të tillë? Dhe kush për LSI-n dhe jo po flas për PSPD, tazëm elektorati i PD-s a e do që të shkoj PD-ja në koalicion me PS-n, edhe a do të dëmtojë në zgjedhjet e ardhshme tazëm njëra parti ose tjetra për këtë koalicion eventual nëse mund ndodh? Në politikë, realisht gjithçka mund ndodhë. E kemi pasi shembullin e Kosovës. Duhet befasohemi as pak, megjithëse bën një fushat, pastaj sheh se si shprehen liderët e partive kundër njëri tjetrit, kundër partneritetit mes tyre, kundër një qeverisje eventuale. Kam dëgjuar vazhdimisht intervista, janë bombarduara televizione, në fakt çdo natë në mediat kryesore në Shqipëri, jo vetëm media kryesore, media lokale, Edi Rama, Lul Basha, herë njëri, herë tjetri, derisa u lodhën nga fundi, vjen ndoshta ke para atë në debatin e fundit që ishte kryeministri Edi Rama, u shpenzuan si duhet. Pa energji në fakt. Pa energji në zakonshme. Në fakt ajo që do duhet të shihni një fushat, për mendimin tim do ishte të shohim më tepër se ku konkretisht prek qeverisja dhe si jetojnë njerëzit. Jo thjesht të shohim ndonjë lider që ballafaqohen. Kështu që edhe kjo pjesa nëse elektorati do e pranon dhe pranon, kjo mbetet shihet në fakt, sepse nuk ka pasur në kohën e 97-s, mund të thoj, nuk është që ka një përvojë të këtij partneriteti pra PD-PS. Kështu që do mbetet për të parë e djatha shihet se ende nuk është shkëndellur, pra që nga largimi i Berishës, liderit karizmatik, Sali Berisha, ish kryeministri, ish president, që ka dominuar në fakt të djathtën politikën shqiptare në një periudhë. Dhe që realisht shihet se ka një ndikim ende në Partinë Demokratike. Po është i qartë që ndikimi mbetet, po tani lider është tjetër kush, është Lulzim Basha, që është një test në këtë zgjedhje, duket një test që a dështoi Basha se edhe për këtë desha të pyes. Basha e kishte një test, si më thon, për ta dëshmuar veten, për ta dëshmuar leadershipin dhe e din ç'a ndodhi edhe brenda Partisë Demokratike, ku disa prej figurave të rëndësishme të kësaj partie u lan anash apo jo, siç është Josefina Topalli, kush është tjetër 3-4 figura të rëndësishme të Partisë Demokratike që kanë Majnina Bregu e të tjerë që edhe dolin kundër Bashës. Po është dështim për zotin Basha ky rezultat? Natyrisht që ti je në këtë diferencë, është një diferencë e madhe, nuk është se deri tani trendi është i tillë, pra nëse i ka 200 sa mijë vota deri tani socialistët, sipas asaj që pash pak më herët, dhe demokratët i kanë diku 100 pak mijë vota, që i bie pra socialistët janë 2 fish me vota udhëheqin karshi PD-s. Është një debakl i madh, është një nuk ka arritur pra Lulzim Basha që duket me leadershipin e tij ti mobilizoj votuesit e djathtë. Ta mobilizoj të djathtën. E djathtën në Shqipëri është e fortë, nuk është se ka pak votues, por njerëzit janë lodhur, njerëzit janë të zhgënjur dhe kjo po shihet edhe në zgjedhje numrin e votuesve. Pra ka një refuzim të votuesve ndaj politikës në përgjithësi, pastaj ndaj kujt më shumë i bie që ndaj demokratëve është refuzimi i madh sesa ndaj socialistëve. Ndryshe demokratët do merren më tepër. A do të kërkohet përgjegjësi nga zoti Basha, çfarë mendon? Nga njerëzit e Partisë Demokratike, nga elektorati i PD-s? Po besoj që nëse vazhdon ky trend dhe humbja do jetë e tillë, sigurisht që do të ketë zhvillim në Partinë Demokratike në të djathtën shqiptare, që janë organet e partisë, aty ka një demokraci, ka normat e tyre partijake. Do varet shumë nëse do arrijë dikush që le të themi ta ngrej kokën, ta rivalizojë, nëse në partitë tona, nuk është edhe aq e lehtë që mas një palë zgjedhje që i humb të rrezosh kryetarin për të sjellë një leadership të ri, megjithëse
në vendet normal demokratike, kjo është shumë e zakonshme që humbet zgjedhjet, jep dorëheqje, pastaj vjen një lider tjetër e kështu është i qartë se duhet të sfidohet. Por këtu ne kemi plot raste që ta përmbyllim këtë pjesë. Partitë humbasin zgjedhjet, humbasin dhe lideri mbetet aty. Po, ky rivaliteti i brendshëm, po them, i Partisë Demokratike dhe largimi këtyre figurave, mandej edhe gjëra tjera që ndodhen, a e dëmtuan Partinë Demokratike? Nëse flasim për ato 3-4 figura, 4-5 figura që janë të rëndësishme të Partisë Demokratike, që kanë qenë njerëz me ndikim brenda. E ka efektin e vet, sepse janë njerëz që kanë votues, kanë mbështetje. Pse s'mobilizon Basha? Pse nuk e mobilizon masën? Duket se në fakt ai bën një përpjekje përmes çadës, po ajo është ndërruar ndoshta më tepër në një, për mendimin tim, një lloj ngjarje groteske sesa diçka shumë serioze. Ndaj që betejja politike bëhet në kuvend, bëhet duke takuar njerëzit, duke punuar me ta, jo thjesht kur vinë zgjedhjet, pra kur vjen fushata elektorale, por në mënyrë të vazhdueshme. Dhe kur punon me njerëzit, kur shpjegon programin tënd, kur premton diçka se po të shohim edhe rezultatet, në fakt është pak e çuditshme, edhe mënyra si votojnë njerëzit, duke harruar një edhe standardin ekonomik. Nëse marrim treguesit ekonomik të qeverisjes Ramës dhe më herë qeverisë tjetër demokratëve, nuk është se ka një dallim të madh, ka një përkeqësim në pjesë të caktuara. Ndërkohë një pjesë e madhe e premtimeve, vetëm një premtim ta marrim që ishte për 300.000 vende pune. Nuk janë askund ato vende pune. Shqiptarët po vazhdojnë të largohen nga Shqipëria për të kërkuar një jetë më të mirë në vendet e tjera. Kjo është e vërteta, por politika është bërë më tepër një lloj imazhi i televizioneve, i mediave dhe pastaj aty zhvillohet betejë, kjo jeta reale mbetet shpesh në hije më tepër. Për ta, si më thonë, justifikuar pak Bashën është e vështirë në farë mënyrë, po them, ta zaventësosh Berishën apo jo, pas aq vitesh udhëheqjet e Partisë Demokratike, një lider karizmatik që ka mobilizuar masa edhe të vije, Basha ta zaventësoj, Berishën nuk është se ka pasur shumë të lehtë apo jo. Është fare qartë që Basha nuk është kalibri i Berishës, por shpiru që tjetë pak më ndryshe, të veprojë dhe politikisht më ndryshe. Por si duket nuk arriti. Të janë mundësi, të janë kapacitetet. është një karizëm që e dallon liderin nga lideri. Se janë rrethana të tjera në cilat është rritur politikisht edhe vetë ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha, Lul Basha tani ka një përvojë tjetër, por duke ka qenë i preferuar i Berishës, por i preferuar i gabuar. Nuk është të shkreshtër si kishin pritur. A të lasim pak për kryeministrin në detyrë, kryeministrin aktual Edi Rama, që duket se do të jetë edhe në një mandat. Qa bëri që shqiptarët të votojnë kështu në mas të madhe për Edi Ramën? Të përdu që nuk është se kanë ndryshuar shumë gjendja. Duket se kanë votuar prapë, është rrjedhoj logjike pra votimi prapë për socialistët, gjithë nuk e dim nëse do i marrë mandatet apo jo, se ky votim nuk tregon. Pra kjo votë që kanë marrë socialistët nuk tregon se njerëzit janë të kënaqur shumë me situatën në Shqipëri. Secili që shkon atje e sheh, është një gjendje pak e vështirë edhe nga pamja ekonomike. Pastaj nga ana tjetër ka një polarizim të madh shoqërisë, ato grupet oligarkike veç janë bërë më të pasur, pjesa tjetër jeton gjithnjë me vështirësi. Kështu që kur merr parasysh se është një EMAI që e udhëheq Shqipërinë, i vije që kjo nuk shkon shumë me programet e EMAI-dhe që zakonisht pra adresojnë një shtresë më të mesme të shoqërisë, shtresat në nevojë, kanë politika më sociale e tjera. Këto gjëra nuk kanë ndodhur, pra në këto vjet të qeverisë Rama nuk është se ka pasur një rritje pagash, nuk është se është rritur standardi i mirëqenia e njerëzve, nuk është se ka pas investime të huaja aq të ajo që është vërejtur për mendimin tim ka qenë ato që din ta bëjë Rama më mirë se artist ka një kozmetik të veprimeve, të projekteve, të planeve, janë gjëra që natyrisht janë të mira për komunitetin, sepse ka nevojë Shqipëria, ka nevojë për një imazh të mirë, por përveç imazhit ka nevojë për projekte, për investime që sjellin punësim, që rrisin mirëqenien e njerëzve dhe që u kthejnë shpresën njerëzve, por s'kenë nevojë që shkojnë të emigrojnë në Greqi, Itali dhe të tjera,
por të punojnë në Shqipëri, se ka resurse Shqipëria të mjaftueshme. Mjafton ta përmendim turizmi për shembull. Po ta zëm te kjo kozmetika që përmende ka pasur një shtrirje gjeografike në të gjithë territorin e vend, nga Bajramçurri deri, nuk e di, Sarande e tutje. Nuk është koncentruar thjesht në Tiranë, 2-3 qendra të mëdha, por ka pasur një shtrirje gjithandej. Apo është vlerësuar kjo mbase po thuhet vetë. Sigurisht që vlerësohet, sepse pastaj është obligative, nuk është se ke bërë namin nëse tani do të çosh një investim në një vend që s'ka votuar. Nëse ti je kryeministër, ti je kryeministër nga një parti, po je kryeministër që duhet të shërbesh gjithë qytetarët. Ndoshta politikanët tanë shpesh të harrojnë kur marrin poste, pastaj ndash nga partia në kuptimin ligjor, nuk është se do i shërbesh më partisë, do i shërbesh njerëzve, do i shërbesh publikut, popullit tënd. Nëse do ishte këtu, sigurisht Shqipëria tani do ishte pjesë e BE-s, besoj, por deri tani nuk kanë bërë gjë të tillë, shpresoj të nxjerrin mend pas këtyre zgjedhjeve. Për kuriozitet, PS-ja po thyen edhe bastionet e PD-s apo jo, edhe në veriun e vendit ku ka qenë tradicionalisht Partia Demokratike shumë më stabilizuar, shumë më fuqishme apo jo, edhe sa përket votave. Po, nëse ju ka rënë të shkonin atë pjesën veriore dhe she një prapambetje të madhe, domos në aspektin ekonomik, pastaj ka pak investim, gjëja vetëm që është bërë është ajo rruga, është një strada e kombit. Ajo është gjë e mirë, është investim i mirë që ka forcuar lidhjet mes shqiptarëve të Kosovës. Që i faturohet Berishës si kontribut. Po, natyrisht është projekt që ai e ka shtyrë para realisht dhe është një projekt shumë i mirë. Dhe mendoj që duhet bëhet në praktikën e partive të politikanëve që të mos mohojnë gjithçka të mirë që bën paraardhësi i tyre, sepse këtë kanë parë gjatë fushatës. Vazhdimisht mohohet gjithçka, nuk është ashtu, duhet vlerësohet ajo që bëhet, duhet kritikohet ajo që nuk bëhet mirë apo që nuk bëhet fare. Kështu që edhe kjo pjesë besoj që lidhet me atë që njerëzit janë lodhur ndoshta nga e djatha në 2 mandatet që ishte më herët Berisha. Dhe sigurisht që ndërshkuar, pastaj vjen mandati tjetër, vjen socialistët, thonë ti provojmë ta, nëse do bëjnë diçka më shumë. Dhe edhe mandati i dytë është një rrjedhojë logjike e ngjarjeve. Blerim, folëm shumë pak për procesin, për atë se si shkoi gjatë ditës dje procesi dhe eventualisht si mund të pasojë deri tek certifikimi i rezultateve. Si mund quhet i gjithë procesi? Jo, procesi ishte disa parregullsi, por nuk e di sa mund të ndikojnë. Parregullsi minore, tani ka vlerësime të ndryshme se mund të jenë ndoshta nga zgjedhjet më të mira që organizuan në Shqipëri. Me mirë është ishte një proces i qetë, nuk ishte pra incidente, kishte një incident tek këtu të vogël, këto gjërat e zakonshme tani fotografimi i votës, votim familjar, presion ndaj votuesve të tjerë, ndodhen gjithmonë, nuk është se do ndalen ndonjëherë, por në përgjithësi procesi ishte korrekt, pra përjashton një deklaratë që kishte presidenti Ilir Meta në lidhje me diçka që ndodhi mos gaboj në Shëngjin. Nuk është se kishte edhe liderët respektuan heshtjen zgjedhore, pra nuk është se i nxitën votuesit të bënin ndonjë incident, edhe pas mbylljes ajo që ranë sy ishte dalja pak po shtyrja e fatit, në fakt tu ka debat tani nëse është e ligjshme apo jo, ligji nuk parashë që shtyhet, por është parë që ka shumë pak votues. Sa ishte përgjigje? Tani 40-45% duhet nuk ka një shitje më saktë. Po kishte edhe atje votat të pavlefshme Goxhan, ajo që ndodhi në Kosovë. Pra është një mlef i njerëzve ndaj politikës agrare. Kështu që kjo u reflektua. Prandaj u shtyra fati që të votonin. Po ishte edhe ditë Bajrami, ishte ditë feste, kështu që herë e tjerë është mirë që mos vi ditë feste. Blerim, faleminderit shumë që ishe sot në programin e mëngjesit, u riktheve në fakt në programin e mëngjesit. Faleminderit shumë, a kishte mungu? Gjithnjë që t'janë edhe për ne gjithashtu. Të ndëruar shikues, po mbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga ky kënd për të vazhduar tutje me ditën e për të ndjekur materiale të tjera që janë përgatitur për sot.